Hej, jako jemi sërish në studio të dashër miq, pasi që ndoqëm kështu edhe serialin Braziliana Veneda Brazil, uroj që këtë pëlqyer këtë epizod, nëjësër kemi sërish epizodin e radhës, e mirë po sot e kemi një ndryshim të vogël, ta quajmë kështu sa i përket programit, për arsye se jemi mësuar se vazhdimisht kemi hyrë në studio në orat jetë me preferenca muzikore, ku ke marrë edhe telefonata tuaja, mirë po për arsye se është një temë vërtet rëndësishme, cila vlen të diskutohet dhe të cilën do ta kemi sot në studio si temë në fakt të bisedës me mysafirin ton, është pikërisht tema mbi provimin shtetëror dhe përgatitjet të cilat ju nxënës apo student qeni duke na ndjekur, do të duhet t'i keni parasysh. Duke filluar nga kriteret që duhet përmbushur dhe gjithçka tjetër. Me ne në studio është ta quajmë veteranja e gjuhës dhe letërsisë shqipe, e cila vite me radhë është si profesorish në fushën e gjuhës dhe letërsisë shqipe, gjithsesi në shkollën e mesme të qytetit të Shkupit Zef Lushmarku, merita pasi mirëmëngjes dhe mirë se na erdhët. Mirë se u gjeta. Është nder dhe knasit kemi një veteranë të gjuhës këtu me ne në studio, një kohësisht edhe nën kryetare pikrisht në vendin ku edhe bëhen themi kontrollet sa i përket maturës apo provimeve shtetërore dhe përpara se të fillojmë me bisedën e provimit, do doja disa detaje rreth juve dhe karrierës së cila kur ka filluar dhe si ka ecur deri tani. Unë jam tetovar, përndryshe edhe këtu në studime dhe mbeta këtu. Dhe mbetet këtu dhe është knasi për një vetë shkupe që kemi juve këtu. U regjistrova në dy fakultete, në fakultetin e juridikut njëherë, mirë po dashuria e madhe ndaj letërsisë, më bëri që të regjistroj me çrregullt në albanologji, dhe këtë më shpejt e mbarova se këtë të parën, dhe u drejtova të rësisht profesioni im, mbeti në këtë aspekt, dhe me njëherë më pranuan në punë, kështu që më viti 1980, unë u punsova në gjimnazën Zef Lushmarku, pre atëherë dhe deri më sot akoma jam. Sa vite jam bërë gjithsej? Po, 36. 36, keni kaluar gjenerata e gjenerata? Shumë gjenerata kemi kaluar, edhe me të vërtet është një kënaqësi. Njëherë i përshëndes të gjithë shikuesit tuaj, juve si moderatore. Sigurisht e të gjithë të tjerë të në ndjekin, që janë duke në ndjekin. Nxënësit, maturantët, që mendoj se është një temë edhe njëherë një përsëritje, një ripërsëritje asaj që kam dëgjuar nga prej profesorëve të vetë, sepse stani së shpejti e kanë provimin shumë të rëndësishëm, provimin shtetëror, kryesor, që dhe të vleje mjaftë për të shkuar pak më të tjej, në diplomat e tyre dhe të shënohen ato nota dhe dhe të regjistrohen dhe dhe të përcaktohen pas të hiper rrugët e tyre të më të tjeshë. Shpesojmë se do tjetë ajë përcaktimi duhur dhe do të marri notën e merituar aqë edhe sa do të punojnë, aqë edhe sa do të mundohen, do të mundohen në fakt tash të këthejmë një pak me temë. Do të nga të regoni një qëkaret historiku të provimin në shtata që e mështetrori, cili kanë ndryshuar nga periuda kërveç se ju keni filluar të manin. Ndryshoj, në fillim, atëherë kërë punsova unë, matura shtetërore ishte përveç 4 dëftesave, ishte ndarë në 3 pjesë. Përbëhej prej pjesës me shkrim, përmëndej pjesës me goj, dhe një lëndë do të asgjithshit, edhe një pjesë, një temë, do të ambrojshin temë. Ishim në komision, faktikish, atë pjesën me shkrim, 2-3 profesor të gjuhë shqipe, sidomos a i që u dhëhiqte vitet e 4-ta, a ishte i pari, kryesori, dërsa profesorët e tjerë nuk ishim shumë në numër, pak ishim, ishin sa do kudo ndihmës, ledzonin edhe ata dhe normal të tre mendime ishin, dhe kështu ma në fund dilte nota kryesore me shkrim, tema përgadit e imbrohej, edhe normal lënda përgadit e. Kjo ishte matura e më hershme. Pas të dal nga dal, si kur filloj sistemi të ndryshohet, edhe njësën të marin modele për i jashtë, dhe i erë dëmbiri në këtë formë të sot me të maturë shtetërore. Janë njësën me pilot, kjo është historiku i maturës së sot me pilot teste, që më vitin 2002. Unë jam pre atëherë në atë komision. Dhe
ishte pak si rënd dhe vështirë që të adaptohen nxënësit tonë në këtë gjë. Mirë po, dalë nga dalë, duke punuar, duke o prezentuar punimet, detyrat, pyetjet, llojet e tyre, dhe sidomos pjesën me shkrim, edhe filluam pak aty këtu të adaptohen. Në fillim, kjo lloj maturës ishte ndarë në tri pjesë. Faktikisht, pjesa me shkrim kishte edhe pjesë të tjera. Kishte një pjesë, për shembull, një letër si shkruhet, një email, tani sot më veç këto posta elektronike shkruhet, në cilësit tonë e kanë bërë të përditshmëri. Po, atëherë ato gjëra ishin të reja, veç sa kishin nisë të depërtojnë në treg gjërat e reja, rrjeti sociale, kështu me radhë. Kështu që faktikisht e tërë pjesa e maturës shtetërore përbëhet prej tri pjesë. Pjesën e të lexuarit, pjesa e të shkruarit dhe pjesa e letërsisë. Faktikisht edhe gjukës, kemi edhe gjukë. E në atë pjesën e gjukës i kemi edhe ato pjesët e tjera faktikisht që kanë të bëjnë me degët e ndryshme të gramatikës, të gjuhësis, me leksikologji, teorinë e letërsis, e tash pak pyetje, disa pyetje të teorisë e letërsis, disa pyetje prej leksikologjis, disa pyetje prej gjuhës, a në gjuhë përfshien faktikisht që të tri degët, i ke fonetikën, morfologjinë dhe sintaksën. Ndoshta në fillim kanë qenë pak më të rënda dhe të vështira, mirë po tani dal nga dal filluam ti lehtësojmë pyetjet, thjesht sa të shohin se si janë, çka janë dhe dallimi. Sa të kenë një dallim të kuptojnë se çfarë është çfarë. Kjo është ajo pjesa e gjuks. Ndërsa pjesa e të lexuarit, po duket është pjesa më e lehtë, janë aty faktikisht pjesë të ndryshme të publikime të ndryshme, prej teksteve të ndryshme, ose prej shtypit, gjëra të bukura, interesante, që i interesojnë nxënësit. Edhe normal, në njërën atë testit është pjesa, në anën tjetër janë pyetjet. Edhe direkt duhet të përgjigjen pyetjet. E tani, është pjesa më e lehtë, që e më qërë. Ajo është pjesa më e lehtë e testit. Më e lehtë. Mirë po në ndodhë ndo një herë që edhe atë pjesë nuk mundën të bëjnë. E dhe në këtë ju ma mirë se jeni edhe aty në komision ku edhe kontrolojnë testet e provimeve. Kushe dhe me qëfar jeni balafaquar? Jemi balafaquar me plot gjëra të bukura, interesante, që sharake. Shikoni, në përgaditjen e testit jemi 4 antarë. Këto 4 antarë ne përgatisim pyetjet për testin edhe normal se cili nuk ka kush çfarë. Si pas programit, kemi programin e maturës, si pas programit të maturës. Edhe tani, testet i përgatitën personit caktuar. Pa marë parasysh për asaj, detyrat janë ato. Programi, nëse punohet ashtu si që duhet dhe për shkollat të mesme, atë nxënësit nuk do të kenë asnjë parloj problemi. Kjo do të jetë ajo më me rëndësi. Pjesa që më të për ka pik në këtë test, është pjesa me shkrim, të shkruarit. Aty e kemi temën, faktikisht, unë do të kisha dashur të tregoj një list. Unë të akseni edhe nga kamera nëse ka diçka që duhet të shihet. Faktikisht, është një, në si cilin prej testeve, del nga një fletëze e vogël e kështu, edhe në këtë fletëze janë dy pyetje. Sot e kësaj dite, unë që vazhdimisht punoj me nxënësit e mi, përsëri friken, mendojnë se vetëm një pyetje do të ke. Unë them do të keni dy, detyra një, detyra dy. Një do tjetë material, një do tjetë temelir. Mirë po, kërkesa ta, nëse këto kërkesa nuk plotësohen, atëherë, sigurisht edhe pikat do t'jenë më pak. Më pak. Kjo pjesë e maturës, faktikisht e të shkruarit, merë 13 pikë. Kjo ka më tepër.
Ndërsa, pjesët e tjera që janë të dy testeve të tjera, marrin nga një. Thjesht, kemi dy lloje të testeve. Këtu kemi një test me ngjyrë të kaltët, këtu janë detyra që janë të hapura. Pyetjet i kemi dhe këtu duhet përgjigje të jepet. Përgjigja duhet të jetë e saktë. Patjetër. Patjetër e saktë. Ndërsa, testi tjetër është me ngjyrë të kuqe. Testi tjetër i ke njësoj detyrat, mirë po këto pyetje janë të mbyllura. Faktikisht janë me alternativa. Katër alternativa, A, B, C, Q. E tani, në këto katër alternativa, njëra është e saktë. Më duket se nxënësi e ka më lehtë, nëse është i përgatitur, më lehtë mund ta bëjë këtë, se e ka gati përgjigjen. Njëri kujtimi vjen në fakt, po, e lezon pyetjen dhe... Mirë, po mund të ndodhe shumë afër njëra tjetërës të jenë dy pyetje të ngjashme dhe përsëri të bëhen ngabime. Do me thanë, a ndërsa, pjesa më e rëndësishme që do të kisha thanë, është edhe pjesa e letërsisë. Letërsia është e njëjtë për të tri kombe, do të kisha thanë, edhe për ne shqiptarët, për maqedonasit, edhe për turqit. Pyetjet e letërsisë botërore janë të njëjta. Ndërsa pyetjet e letërsisë kombëtare nuk janë. Letërsia kombëtare, se cili maqedonasit e kanë letërsinë e tyre, turqit letërsinë e tyre, ne letërsinë tonë. Ndërsa letërsia botërore është e njëjtë. Pyetjet janë të njëjta, autorët janë të njëjtë. E tani, çdo vjet autorët ndryshojnë. Si pas, mendoj pa marë parasysh, cili autor do të dalë, kryesore në këto teste kërkohen veprat e tyre. Sigurisht se nuk janë ata që nuk i mësojnë zënësit, janë të njëjtët autorë të cilët ju në vazhdimësi përsëritni gjatë orëve të shkollës, në vazhdimësi ja u përkujtoni zënësve. Këto autor ne i marim prej vitit të parë. Prej vitit të parë. Lënda, kjo lëndë, është e gjërë. Është edhe histori, është edhe kultur, është edhe letërsi, është edhe geografi. Unë sa herë u them zanësve të mi. Për herë, kur marim diçka për një autor të flasim, duke nisur me jetën e ti, me përfshirjen e veprës e ti, duke shkuar në për aspektin ekonomik, politik, social, shoqëror, raportet familjara, raportet dërnjërzore, e gjithë këto, thjesht duhet të lezohet vepra që të dihet më mirë, po si do që të jetë, autori si autor është si pas drejtimeve letrare. Viti i parë i ka drejtimin letrar të humanizme dhe renesansës, viti i dytë i ka drejtimin letrar të romantizmit, si për letërsin botërore, ashtu edhe për letërsin shqiptare. Viti i tretë ka veç letërsin realiste, njësoj, dhe viti i katërt kemi letërsin moderne. Thjeshtë, çdo gjë shkon si pas drejtimeve letrare, rryma letrare, pas e kemi aty këtu, autor të ndryshëm, që jam mjaft interesant, ne të ashtë gjuz dhe letërsis. Mësë është kjo ndoshta pjesa më e fështirë për nëzënësit, për të përgjigjë. Shikoni, tash, nëse nëzënësit nuk e kanë lezuar veprën, atër këtu e kanë një pjesë të thebi, për shembo, ja këtu është Albert Kami dhe i huaj. Nëse nuk e ka lezuar veprën, ka një tekst. Teksti është i shkurtët dhe pyetje tani që janë, këtu 8 pyetje, kanë të bëjnë me teksti. Teksti, pyetjet e tekstit, sa do kudo, janë, të themi, në lidhje me tekstin ato pyetjet, 3-4 pyetje. E pas të disa diçka për autorin dhe diçka për tërvepër. Të me dhe se nëzën si përsëri duhet këtë kultur të përgjishme për atë autor. Duhet ta këtë lezuar edhe libër. E sa lezojnë, nëzën? Sa lezojnë? Ajo është i pikpytje e madhe. Lezojnë, mirë për pak lezojnë. Lezojnë, për pak lezojnë. Do njerë një afton njëri në klasë ta lezojnë dhe të njëjtë një ojep shokëve, shokëve. Ndoth edhe ashtu. Varet tani edhe prej mënyrës e qasjes dhe metodës e punës me nxënësit.
se si punohet një vepër letrare, si sqarohet një vepër letrare, si analizohet një vepër letrare, dhe për këtë arsye, varet tani se interesimi i tyre si është. Zakonisht unë, personalisht, jam shumë vite, marrë dhe, pa marrë parasysht cilën vepër, cilin autor, që t'i shtyjnë zënësit të interesohen dhe të lezojnë, marrë dhe ua të regoj diçka në mënyrë shumë interesante, edhe të gjallë, dhe e lejë në pjesën më të ashtu... Që të jurje në menjë të lezojnë, pa tjetër. Aty ku të thjesht ku presisht më që do të ndodhë dhe... Si serialit për i shojnë. Si serialit. Së ndalit në pjesën. Mande i profesoresh. Mande, lexoni ta shihni. Ama vetëm edhe këtë. Jo, lexoni ta shihni të shihni sa bukur. Këtë kemi dëgjuar edhe nga nxënësit tuaj se profesor Isha Merita vazhdimisht na ka rrëfyer shumë mirë, na ka treguar shumë mirë, na ka sqaruar të gjitha veprat dhe i mbaj mend të gjitha që ju ja keni sqaruar dhe ju përgëzoj shumë për këtë gjë dhe jeni një ndër profesoreshat të më të respektuara, themi kështu. Vazhdimisht nxënësit ju përshëndesin dhe ku ju takojnë janë ata të cilët vrapojnë, ju përshafojnë dhe t'ju dhëmë faminderit për gjithë shka që në atë ko keni bërë për ata, shpresojmë se dhe generata tashmë do të dinë të njëjtën, të marrin nga ju, të marrin atë të mirën që jepni për tanë. Generatat, thjeshtë, do të kisha dha një gjë. Koha nuk ndryshonë, njerëzit ndryshonë. Teknologjia përparoj shumë. Dhe për këtë arsye dhe tani më veç në zënë si dalë nga dalë, nisi të humbë interesin. Ndoshta edhe ekziston një gjë tjetër, ndoshta duhet plane dhe programe tona pak të ndryshojnë. Ndoshta duhet të shtohet dhe një rrisi në programin shkollor që atyreve të duket pak më interesant, sepse aty këtu ndoshta atyreve të duket, o, po ky ka jetuar në shekullin 19, po që më intereson mua jo? Më dhe më përsh histori, sa do kudo, nëse e dim të kaluarën tonë, të ta dim edhe të sotmen, që të mendojm të ardhmen. Mirë po, në nxënësit tanë, sot janë më tepër të preokupuar me gjërat të tjera. Lexojmë më pak. Shpresojmë që të ndryshoj kjo gjë, ndërsa do doja edhe njëherë të ndalim tek provimi. Kur janë datat e provimeve për afërsisht, kur janë të caktuara të gjusë Shqipe, mësa duke nga e shtuna fillojnë, apo jo? Këtë të shtunë, do të njëse gjuhë dhe letërsi Shqipe kanë më katërshit në radhjetë. Unë flasë tani për Shkupi. Ndoshta qytetet e tjera i kanë në ratetë, se zakonisht vitet e tjera kanë njësë në ratetë, sepse provimi zjatë 4 orë. 4 orë janë 2 teste, edhe një herë temë, testi me pyetje të mbyllura është testi i kuq, dhe testi me pyetje të hapura është testi i kaltërt, dhe në të njëjtin test ka pjesë të të lezuarit, njësoj letërsi, vetëm këtu janë me pyetje të mbyllura, këtu janë me pyetje të hapura. Në shkollën tonë, në Zep Pyshmark, në tërë Shkupin, faktikisht në ora 10, të të njëse, gjuhë dhe letërsi Shqipe. Ndërsa, matematik e kanë në nëndqë. Nëndë qërshok, po ashtu në ora 10, ora 10 është të caktuar, edhe pas të i vinë ato lëndët e tjera, që janë në 13, gjuhë angleze, frengje, apo gjermane, në zënësit për të cilën janë përcaktuar, dhe më në fund më 15 që janë lëndët e tjera, shkencore si kimi, fizik, biologi, kështot të janë. Të më thënë këto, mendoj se të gjitha shkollat i kanë ashtu, edhe jam e sigur të se edhe në për dyjerë të shkollave janë të përcaktuar nxënësit ku janë, si janë, qka janë, i kështu me ratë. Të më thënë se kjo është. Cilat e në kriteret që kërkuen aty në për teste? Kriteret, shikoni. Tani detyrat si detyra, sidomos detyrat që janë me pyetje të mbyllëra nuk është problem. Aty dhe të rethohet dhe pas të të gjithë nxënësit e kanë këtë pletëzën e kuqe për para, që duhet të ambushë, jakshë. Kjo pletë e kuqe, si pa cila detyrë është aty, vetëm dhe të rethohet. Sepse kompjuteri nuk dhe të shikojë, nuk dhe të kontrolojë këtë test, po dhe të kontrolojë këtë. Testet. Këto testet
kontrollohen nga dy ekipe vlerësuese që janë, para dite, pas dite. Do me thënë, është ekipi parë që i vlerëson testet me pyetjet e hapura, e kam fjallin, jo të mbyllura, dhe pas të i përsëri vjen ekipi i dytë i profesorve, që i merë edhe njëherë të njëjtat pyetje, i kontrollon dhe sheh mos ka në një lëshim rastësisht edhe përmirstohet. Aty i kemi liderët që i kontrollojnë vlerësuesit dhe shkojnë e vazhdimisht, u ndihmojnë edhe ata nëse duhet, atyre u kërkojnë. Dhe unë që jam aty si nënkryetare, e cila gjindet aty neve edhe liderve, edhe profesorve, edhe të gjithve të shokim, a ka diçka jo. Marim, kontrollojmë dhe një test, mos kemi bërë dhe një lëshim, e kështu me ratë, kjo është. Kriteri më i rëndësishëm, tani, më shumë pika që marim, i është të shkruarit. Do me thamë, për para ishte ese, tani janë ndryshuar. Faktikisht shikohet tani gjuha, kompozicionin ndarë në tre pjesë, edhe mendojë përmbajtje. Pjesa e përmbajtjes i merë më te përpik, 9 pik i ka. Gjua i ka 2 pik, kompozicioni 2 pik. Nuk duhet nëzënësit i te i kalu e fjallet. Tani, sa mundet nëzënësit të shkruaj, ajo është diska tjetër. Ato tani janë mësuar me këto mjetet teknologjike, celular, 2-3 fjallë, i shkruaj nga ti. Po, jo. Në shkollë, kur u japin profesorët të shkruajnë hartim, me pak fjallë mundohet. Numri i fjallëve është prej 350 deri 500. Nuk duhet të tejkalohet. Ne mundohemi të bëjmë lëshime, të themi minus 20 fjallë më pak, i tolerojmë. Ai 10 deri 20 fjallë më tepër, i tolerojmë. Mirë po, nëse tejkalohen, atë nuk miret parasysh testi dhe miret 0 pikë. Pse të humben gjitha ato pikë? Nuk është pak. Varet tani sa pyetje janë, në test, sa pik janë, dhe si pas asaj, edhe përcaktohet nota. Notën e përcaktohet me kompjuter, ata atje, dhe ne nuk e dim. Nëzënësit nuk i njohim, ja këtu janë me shifra, kret me shifra, as profesorët nuk dijen, edhe ato janë me shifra, kret me shifra janë, vetëm në kompjuter, pas taj kur do të duhet, atëherë, nëse duhet dikush, atë e kompjuterit tregon shifra e kujtë është, shfarë është, si është për cilë shkollës, për cilit qytet, sepse aty i kemi krejt qytetet e tërë Maqedoninë e kemi aty. Jemi pëthuaj se afer minutave, të të doja me sirash është një pyetje, ndoshta një gjë që vërtet duhet tua të regojme në zënëzve, momenti kur nuk janë të knaqur me notën që e marrin në provim, qëfar duhet të bëjnë? Në momentin kur do të i të marrin rezultatë, nëse nuk janë të knaqur me njëherë në shkollë, në është sekretari maturës, me njëherë le të marrin dhe le të ankohen. Ato dhe të marrin, dhe të një shkollë me procedur, dhe të shkollë në post, dhe të paguen, me po kryesore dhe të ankohen. Ato ditë, më duket se ka një afat të saktuar, dhe ato shkollë në komisionin shtetror atje, dhe atje kam qenë shumë gjatë kohë në atë komision shtetror ankus, vinë testet edhe paste i marrim ne dhe kontrollojmë përse nëzënësi është ankuar. Dhe të ankohen. Duhet të ankohet. Sa është ndoshta friga se mos të ullet nota në momentin që ankohen? Në fillim ashtu nuk kam pas një uri, kanë menduar se nëse ankohen nota mund të ullet, nuk është e vërtet. Nëse ankohen nota vetëm, pikat vetëm mund të shtohen, të hiqen nuk hiqen. Në me thënë nota mund të përmirsohen, kjo është shumë e rëndësi. Për para se të mbyllim, do doja të di diçka në fund, do një porosi drejtë në zënëzve, të gjitha tyre që janë duke në ndjekur në fakt, diqka për në fund për ata? Dhe të kisha thënë... Unë për vete e di se ju i qmoni dhe i vlerësoni shumë, dhe jam pikrisht të nëzënë se të arsyeja se pse ju jeni sot këtu dhe se keni ardhur në fakt të jepni edhe kurajo, po edhe ti para përgaditni të gjithë mbi provimin shtetëror. Qështë që një porosi, një fjallë nga ju dhe të ishte e vlerëshme? Në ka lejuar që të punojmë me librat e Albasit. Viti i parë, viti i tretë dhe viti i katërt. Viti i dytë kemi punuar me librat e Prospet Nodelos. Shkollat e tjera, profesionale, kush kam bri, si kam bri, nuk di si kanë punuar.
atestet janë të përpiluara sipas atyre librave. Për atë arsye, do të kisha thënë nxënësve, nëse nuk munden dhe nuk kanë kohë, të marrin më së paku, dhe t'i kalojnë drejtimet letrare, prej vitit të parë deri në vitin e katërt, një përsëritje, t'i shohin fragmentet në libër, ato detyra që janë, sa do kudo, një ripërkujtimi materialit, sa do kudo, mendoj se nuk do t'a kenë rënd. Të katër librave, të katër veprave, mendoj, të katër librave shkollor, të vitit parë, 2, 3 dhe 4, dhe t'i kalojnë shkriptarët, dhe t'i kalojnë në drejtimet letrare, dhe të shohim tekstet që janë fragmentet në libër, dhe me atë, sa do kudo, pak, ajo do të ndihmoje. Do të ndihmoje. Nga lëmëja e gjuhës, dhe të marim pak të shohim aspektin, le të dalën foljen prej emrit, le të shohim pak qështë e kohët e foljeve, lakimet, zgjedimet, e kështu me ratë. Teorinë e letërsisë, figura stilistike janë me rëndësi pak, shumë kemi punuar të varet si qka. Janë disa gjëra që vetëm si lojtë të përsëritjes e ti marrin dhe le të marrin dhe ti ashtu edhe kur të ty nuk duhet të frigen as pak. Le të përqëndrojnë nga dalë, me laps mos të shkrojnë asesi. Nëse marrin laps të shkrojnë nuk u njihet testi. Nëse marrin edhe shkrojnë që mos të bëjnë të një gabim gomën të akenë me vete stilografin të akenë, pas të e minjëherë le të shkrojnë dhe le të fshinë. Këtu ka udhëzimet mirë duhet të lexojnë edhe në këtë, sidomos edhe në këtë fletën e kuqe, mos të bëjnë ndonjë gabim, sepse njëra fletë e kuqe është për profesorët, tjetra është për nxënësit. Në rregull, ju faleminderit shumë, ishte nder për mua, t'jeni me mua sot në program, në emision, t'ju kemi mysafire dhe të flasim rreth një gjë që është shumë e rëndësishme për nxënësit, po edhe për vetë ju si profesorë. Faleminderit shumë. Unë uroj të gjithë maturantëve në Republikën e Maqedonisë të kenë sukses në maturë, edhe pse si vjetë, si kur pak muajt e fundit filluan të bëjnë lëshime, si do që të jetë, u dëshiroj sukses dhe regjistrim aty në për vendet ku kanë dëshirë të shkojnë dhe kanë dëshirë të regjistrojnë. Tari. Pat dhe sukses, asë gjemë atje. Pat dhe nga nëjme, falinderit shumë edhe njerë. Mi falinderit edhe ju. Ishte kjo një bisedë e këndshme me profesorishën me veteranën e gjuhës shqipe Merita Awazi. Takimin e radhës miq të dashur jemi edhe në fund të programit të sotëm. E kemi sërish nesër me fillim për ora 7:30 deri në ora 10:30. Një ditë të mbarë për të gjithë ju dhe mirëmbëjtje.